Për mua personalisht, gjasat janë më shumë se zero. Do të thotë barabart me zero, po thom. Do të se thom më shumë do nga bindja them se një kapitull që e kam thënë është i mbyllur, për mua është jo njerëzore ta rihapi. Dy subjektet politike me një arsye të pa kuptim, u ndan për çështje ideologjike, një subjekt politik u nda për çështje ideologjike në dy, që tash të vije pas një kohës, ata të ribashkohen. Atë pyetja është, pse po ribashkohen ato dy? Po mirë, a keni ju atë ndonjë informacion se të gjithë e dim se si u nda, mirë po si u bashkohen? Pikrisht, në momentin kur ato dy subjekte politike u dobësuan teren, po sa qërisht kjo e dyta, që u dobësuan teren që fare nuk figuron të masë, as nuk figuron muj me ravni, as një aktivitet, i vetë një shpëtim është që ti bashkan gjitësh një blokut përbash për çështje interesit të ekzistimit politik. Nuk flasim këtu për diçka çështje kombëtare. Çështjet kombëtare, interesat e përgjithshëm, harroni që këto dy parti politike i kanë menduar kur kanë diskutuar për bashkëpunim mes veti. Vetëm në çështje e kanë pas ekzistencën e tyre politike që të sigurojnë qoftë edhe një mandat për kryetarin e një parti për në zgjedhjet e ardhshme, se ndryshe alternativa le të provojë të garoj vetë. Nëse e merr një deputet, atëherë do del që gjasat teorike janë zero që të merë një deputet alternativa me fuqin politike që ka.